speciale. Kjo temë vazhdimisht kome qenë pjesë e debateve dhe sot përfundon. Kjo debat, sidomos në aspektin e gjykimit të gjykimit speciale. Pozita pjo akuzën juve se keni betur pak auz dhe kërkesa për dorëheqjen e Gërvallës është si rjedhoj e kësaj që ka ardhur dhe nga deklarimet që po kontestohen tani e sa ditë. Besoj që ndërlidhen me gjykatën sociale dhe UÇK. Besoj që ata nuk po kanë arsye çu shumë na kundërshtuan neve dhe po na kundërshtojnë në këtë aspekt. Pavarësisht ku diskutohet edhe në nivele botërore për pjesën e atë dashurisë, patriotizmit, gjithmonë merren shembujt të të së kalurës. Edhe na detyrimisht duhet mi mbrojt këto vlera, sepse janë vlera që ne mendojmë që duhet të ketë edhe e kaluara, por gjithsesi edhe armja e këtij vendit. Nëse preken digniteti i njerëzve, nëse preket siguria e kombit dhe jeta e qytetarëve, sigurisht që ne do të ngrisim zërin aty ku duhet. Do të ngrisim në kuvendin e Kosovës, në studio televizive dhe nuk do të presim asnjë sekond. Në përgjithësi jemi pajtuesi parti që të kemi një konsenzus 100 dit për qeverisin Kurti që të shohim zhvillimet e saj. Po këtë çështje pandemie, çështje si thash jete, këtë çështje sigurie kombëtare, këtë çështje e vlerave dhe dinitetit që përfaqëson ky vend, atëherë sigurisht që ne asnjë sekond nuk presim. Janë deklaratat e saj, nuk e keni po ndoshta në opinionin publik, unë personalisht nuk ngrit do një qeshtje ishe të dhe më i qetë nga përdalim për kolegve tu në atë përleshje në kuvend në aspektin soj se Donika Gërvalla është farës, aja ka ebë deklaratet me hershme dhe nuk dua të interpretoj, po sigurisht është e pa përgjeshme me ebë deklaratet dhe akuza të cilet nuk kanë asë një fakt prapa vetit. Shumica e politikanëve fatkecisht në kohën e kaluar e mësu që mi godit për dëken në aspektin e ushtetit lëmëtarë të Kosovës edhe në pa argumente, vetëm e vetëm që të fitojnë për shtetë politik, por si dhe qoftë, tani ajo është në pozitin e ministrit punëve të jashme dhe ka një përgjegjësi për mi mbrojtë të vlerat më kryesore të vendit. Këtu hynë edhe pjesa e ushtetit lëmëtarë të Kosovës. Ne nuk do të qëndrojmë duar kryç nëse dikush bën një gabim të tillë. Ne kemi po edhe deklaratat të ndryshme, por pyetja ime konkrete edhe për Donika Gërvalla Shfarës është se nëse qëndron ende në deklarimet e saj edhe si ministre e punëve të jashtme.